Të ndëruar të lishikus, mirë mbrëma. Mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Voter Folk. Si gjithmonë, e pari urim e para përshëndetje shkon për ju, kudo që jeni brenda dhe jashtë atdhelt. Sigurisht që këto festa uroj me zemër, në emër të stafit të televizionit, në emrin tim personal, që ti keni kaluar mirë dhe sigurisht ti kaloni sërish më mirë këto ditë që po vinë. Pra, ky ndryshim vitesh le të jetë për ju dhe për gjithë shqiptarët kudo që janë, një vit i mbar, një vit me progrese të reja, me resurse të reja, pa pandemi, pa stres, pa mërzi, pa lodhje. Shumë, sepse lodhjes nuk i shpëtojmë kurrë, ata që duan të jetojnë, do të lodhen se s'ban. Por gjithsesi në emisionin ton kulturor, pse jo, edhe historik në disa raste kemi dëshirë që këto përshëndetje t'i çojmë në çdo familje, t'i çojmë tek çdo njeri, kudo që ai ndodhet. Në udhtim, në shtëpi, në zyrë, në avion, në tren, në autobus, kudo që ai ndodhet, në telefonin e tij mund të na ndjek edhe pa qenë pranë televizionit. Pra, antena televizion, tashmë televizion kombëtar dhe emisioni Voter Folk që është i 112 i sot. Dhe si gjithmonë stafin tim ju uroj gëzuar festat dhe e falenderoj nga zemra për bashkëpunimin. Në çdo minutë kanë qenë të gatshëm që ne të bëjmë një punë sa më cilësore, të vim tek ju sa më të qartë dhe sa më të saktë në atë që transmetojmë, në atë që sillim. Sigurisht presidenti ia merr gjithmonë urimin për hapësirën, për kohën dhe për mbështetjen që na ka dhënë që emisioni Voter Folk të funksionojë, të jetë gjithmonë pranë shqiptarëve. Ndaj ju kam thënë çdo të martë do sillim një risi të re. Edhe kësaj radhe të nderuar miq, është shumë interesante kjo që do të dëgjojmë sot nëpërmes kamerave të televizionit Antena Televizion. Pra, kem në studio një mik të nderuar, një shok të nderuar, por edhe një veprimtar të dalluar e të nderuar. Jo sot, po duhet të folur për 100 sa vjet më herët. Dhe kjo nuk është se ky është 100 vjeç. Por është 200 nga ajo që ndim nga familia, nga të partë e ti, nga levizjet, nga historit, nga qëndresa, nga kultura dhe nga çdo gjë që këta kanë kaluar në jetën e tyre. Pra është i familje Muça që dikur ishte në dibrën e madhe dhe unë sot kam 60 vjetë që ky është lesh, por 20-25 i kam unë njohje me te. Dhe më shkoj mendja që ta marrë në këtë emision sepse vlente për të marrë. Unë e di që vërtet këtu nuk është thjesht vendi për të kënduar, për të kërcy, apo për t'i rani instrumenti. Këtu është vendi për të përcjellë gjitha kulturat të cilat janë të lidhura. Për mua është art çdo gjë që bëhet bukur. Çdo gjë që kalon bukur, çdo gjë që lën gjurmë, është art e kaluar artit. Prandaj, pa humbur kohë, ju ftoj të ju prezantoj me të fturin tim në studio Shkëlqim Muça. Mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetëm sa të gjon. Shkëlqim Muça është një njeri që në jetën e tij, siç ka shpirtin, ka zemrën, do lulet. Po jo vetëm i don. Është një ndër njerëzit që në Lezhë, në rrethet për qark, pse jo, edhe në mbar vendin, thirret për të zbukuruar ngjyrat e ndryshme të luleve. Dhe kjo është një pasuri për mendimin tim e çmuar, është një art që jo çdo kush e bën. Se lule është ndjeshme, është pothuaj si zemra e njeriut. Ajo ose troket, ose nuk troket. Prandaj, si gjithmonë, pyetjen e parë për Shkëlqim Muçën e kam. Do t'i marrim të gjitha me radhë, do i mësoni të gjitha, të ilustruar dhe me pamje nga vendi që Shkëlqim Muça ka origjinë dhe vjen. Nga vjen Shkëlqim Muça? Unë thash të dibër, por e përdora si slogan, e përdora si një term që unë e di, por në fakt, shumë njerëz të njohin sot, sepse komunikon me shumë njerëz të botë, por që pak më qartë, më saktë dhe më mirë. Po, historiku është vështirë që ta bëjnë njerëzit, por mbi gjithë ata, unë kam pas meritën më të madhe se kam pas babën, shumë të vjetër. Dhe
në një mosh 97 vjeç, arriti dhe vdiq, por në dha një kulturë dhe një historik të vjetër të familjes tonë. Ne vim, prej ardhja jone vjetër është nga sheheri i Dibrës, kalojmë në Ostran, dhe atje arsyte vjetra 1908-1840, largohemi nga atje dhe kthehemi një zonë të Çermnikës, të Librazhit të fshatin Nesht. Një vend shumë i vështirë. Një vend vujtje. Por një familje punëtorsh. Ishte shumë i vështirë, por shtesa u bën shumë shpejt dhe u bën shumë familje madhe. Në atë zonë. Por jeta prap tepër vështirë edhe aty. Po të thuish luftë. Lufta vazhdoi si në sheher, si në pjesën e Ostranit, sa aty problemet ekonomike i largun dhe i kthyn në atë zonë, por edhe aty në atë zonë nuk po i lejtë rahat turku. Edhe pse u shtun shumë. Pikrisht tu do të dalesha. Pra, ju në moment që keni lëvizë nga sheheri i Dibrës, kanë filluar përplasjet me këtë familje. Cili është shkaku? Përse? Po shkaqet dihet që gjithmonë familjet e forta kanë pas vështirësitë veta në jetë. Vile, po ta të rregosh historikun e shehrit, akoma i qëndrojnë objektet dhe akoma nuk janë tjetërsu. Kanë ngel pa tjetërsi. Mund t'jenë rrëth gati 150 vjetë që nuk janë tjetërsu. Pra, ngelin po ato objektet. Nga dora e mjeshtërve e muqa, tonë, muqajt. Dhe edhe pse ishin me vështirësi të mëlloja, lufta bënit vetën, me vështirë ishte lufta me Serbin 1913. Pra, në Ostrën, a në Qermenik? Jo, në Qermenik. Në Qermenik. Sepse u stabilizu në Qermenik, fisi dhe... Pra, në Ostrën, kanë qëndruar përkohësisht. Aty u shtun shumë shpejt, me i fjalë nga një 4 veta, 5 vogel. Veta që ishin, u bën një familje me nipa dhe mesa shumë shpejt dhe arritën më të pak të ishin ke dy familje që u bën, me i fjalë u bën ke rreth 50 shpirt. Po, 50 shpirt ishin mjaft. Dhe pastaj lindi pushtimi turk. Pushtimi turk nuk arriti që të dëmtojnë shumë, sepse ju myti ju vra vetëm nipin dhe kunatën me gjithë nipë dhe ju dojgji shpijat. Nuk arriti të dëmtojtë shpinë tonë, por pushtimi me i vështirë ishte i 1913 që dëmtoj 4 veta të shpis, të fillu dhe zotin e shpis. I ka djegur para gjamis, kanë shembur gjithë shka ka pasur, kanë marrë gjithë pasurin dhe... Ata arritën pushtimi turk, pushtimi serb ishte shumë i egrë, sepse si që e njohim, pak e njohim shumë vështirën e shqiptarët, as mund t'i akuzojmë, sepse ku do ka njerëz të vështirë, por rrezikshmëria më e madhe ti ishte që merrte zgjite për para e shkatrote. Dhe ne kishim një pozicion të atil të kullave tona të vjetra, që ishin në pozicion që për para dhe për plaseshin se rruga ushtrisë nuk ishte ka shkote përveç të shpijen tona. Dhe gjithmonë, po ta shikosh si zonë, aty mund të ketë qenë një vend roje për fisin tep. Sepse e kanë përdor, ata e din të asaj kohë. Pushtimi serb arriti që t'i shkatrote në mënyrë qinjërzore. Këta fillon pushkën, pushka u dije që aq fishek ishin, aq ishte forca tyre, por mbi gjitha i pushtoi një nipi tyne që e kapin mosh nënvjeçare, mund t'ket qenë, Gjemal Muqën, e kapi shumë të vogël. Dhe nga ajo që e kapi për me shpëtu nipin, ata i për, ju përmëtun dhe i kapën të gjallë. Edhe tre, edhe dy burra tjerë. I merin, jo, kapën Hazizin edhe Muratin. Dhe ishte shumë e vështirë kapje gjallë këtyne. U shkatru shpia, djetë që... Kur, a që është dashur? Kur, a që ishte. Arritën e dojën kullën, mësë i dojën kullën, morën që a gjetën, edhe mund kënë marë, edhe vlera monetare, se dhjetë që shpje malë ka pas. Por,
Mos i dojën kullën, edhe pse e kishin zgjojët e bletës, arritën edhe zgjojët e bletës i hollën në zjarr. Që diçka me gjuhën e popullit të Perëndis bleta vdes, nuk ngon. Diçka që është e pa besueshme, por arritën. Por fati tyne ndollën disa djem, nuk ndollën shtëpi, ndollën rrugash, baba i babës, vllai i babës babës, dhe një vlla prap i babës babës ndollën rrugash, fati tyne. Nuk ishin, emigronin Selenike, Stamolle, përmende për rreth. Kjo ishte etapa që e mbylli fisin e muqeve, por prap, miqt, padrejtarizmi ka, edhe pse s'kishte mjete lidhëse, ushtonte daullja, ushtonte lajmi, dhe shkote më herë te dëshamirësit lajmi, që ndodhi. Ne, të parit e mi fjalë i meri, fatit i ka pas nanën nga një fis, i fuqishëm atje, fisit Dacaj, dhe me herë, mos i e marrin, mos i nolli, çdo gjë, erdhi Musta, mlolli djemët, mlolli fuqin, por të dëmtum, të dëmtum. Por fisi Dacajve, si dhe fisi Likajve, u banë dy fiset fuqishme, dhe i nimun me gjithë që kanë, dhe e kapin pasurinë. E vendosën edhe herë nga e para, jo kullën, por vendosën një shtëpi, një vend tjetër. U arritëm, ushtu. Pra, shtesat kanë qenë pa dame. Lindi, ishte baba i babës, ishte djali i Mustës, ishin gocët, ishin shumë me i fjalë, dhe ushtu fisi. Mos i ushtu fisi, ne kemë sot më shumë mund jemi rrëth, 400 shpirë, 500. Vëtëm si fis muqaj, dhe duke kalu me deri të presi 3 dhe i 4. Kemi një fat shumë mirë, por kemi edhe një fat të shiko në viteve demokracisë dhe pandemisë. Kemi ra një qik nga mosho. Kjo ishte dami më i madhë. Nga një mosh, 95 vjeç, po të thuish, ose 98 vjeç edhe 100, arritëm një moshë të shimët, tullët, po të janë gjana që pranushme. Zoti Shkëlqim, për Dibrën, flitet historisht e pa fund, sepse ne përmes historianve, ne përmes artit dhe kulturës, për Dibrën kemi mësuar shumë. Kalaja, nën malet, 12.000 të ngrirë e me qindra mijat të tjerë në përshekuj që kanë pas përplasje të kësaj natyre, si pas kove të ndryshme, por që kjo pjesë e historisë tuaj është pjesë e lavdishme, e historisë së mbarë Dibrës. Humben gjithë të njerës e rikthehet jeta. A është vlerësuar familia Muqa, ose si shpritur qëndresa, rezistenca, heroizmi tyre në këto kohë të vështira për Dibrën dhe për Komin, sepse ato që kanë jetu kanë hyrë me pushtu territore dhe me sigurisht territore së pushtohen pa heqë njerëzit. Kjo është ajo logika që qënë drejtën në stacionin duar. Por sa si është vlerësu familia Muqa, për gjithë të që ju të reguani të pakte deri para se të vinë lesh, para gjerë dhe që. Po deri, po të thëmë të shi, familia jonë është ishte një familje që te për e pasën në sushme. Në thonë, ato që jo se du, se gjdo njëri mund të lavdroj vetë vetën, por ishte pasën në sushme, sepse në vitet 1924, ne kemi qenë 60 shpirtë. Punonim 60 veta aksion, 60 veta këtheshim. Në shpi, 60 veta hashim gjdo darë, gjdo mjes, i thonë tre vake. Edhe ishte shumë vështirë. Por, me gjitha ta, kishin kriju një organizim të mirë. Plus, familjen që kishin edhe miqësi të mirë. Neve,
Kohë, baba im në moshën 12-13 vjeç ka drejtu Gozhda në ndërtimin e ministrive. Edhe më i ri mund të ketë qenë, por në atë kohë kur janë ndërtuar në kohën e italianit, italiani e merrte dhe i fuste në punë. Fëmijë, nuk ishte problem. Siç treguat baba. Por mbi gjitha ishin nda punët. Këta kanë qenë 5 vëllezër. Të 5 kanë vdek, më i vogli ka vdek 78 vjeç. Por të organizum, jo të organizum vetëm për punën e veta, punët e veta, por me zilë dhe problemet e fshatit. Si kishin të gjitha rrugën të hapunë. Më i vjetër ka qenë Baftiari. Baftiari një mje ishte shumë i ri dhe në atë ko, edhe pse ishte, a ishte një ri vetëm që priste bujari, dhe aty në rritë të hapë. Priste, sepse ishte vetë rruga që do kaloshin njerëzit dhe pa hangër një bakbuk ke Baftiar Muça, ose pa bon pak më pet me ta, nuk mund të kaloshin. Plas, nga vitet, 20 e mrapa, sepse ju kam vdek edhe prindrit ju vdek, dhishën të ri baba, se nana i ka jetu, i ka gjatë babës tem, për baba i vdish, dhe i la po prap jetima, best vlesën. Por edhe barku i tjetër ishim edhe mi një bark tjetër të një fezmuqës. Dhe ai ka qenë njëri shumë i fuqishëm, shumë i mirë. La kalamajt e mirë dhe ushtu shumë raca edhe ati barkut që ishin kushit parë. Tjemë që gjallash. Po gjithmonë, gjithë se cili, unë kam qef të ngrej, jo vetëm fisin tem, por të gjithë fiset shqiptare, të ngrej në pedestal. Pse? Të gjithë fiset shqiptare, nuk ka qenë shumë fise të mloja, por kanë qenë të gjithë bashku, gjithë një unitet. Kjo... E sidomos në rastë të kur? Kjo më ka dëdëru edhe mu që t'japë diçka të mirë për kë, atë dhe unë temë. Jo për fisin temë. Pra, se fisi im dhjetë që edhe sot, ku do që shkojsh, unë isha në tropoj, edhe atje gjeta njëri, fisit temë. Isha në matë në Burrel, edhe atje gjeta njërës të fisit temë. Por, ku do kam muqë dhe asë një kemi pas fatin më të malë, që edhe pse jemi rrëth, me edhe gritë kretë fisi jonë, mund të mlilën shumë, mund të bana 5.000-6.000 veta, por, do të themë, nuk kemi marrë dhe edhe në njëri me tjetërin. Ka qenë një merit e malë. Një merit e malë, e kemi të rashigu, sikur një mretë, mos mërti një nusë shqiptarë, mos mërti një nusë, një shteti tjetër. Zotë Muqa, është një nërë vlerat morale të gjakut, dhe këshua quen, dhe këshua është e vërteta. Emigrimi në Dibër, a ka qenë pak ma i theksuar se sa në trevat të tjera shqiptare? Për mendimin ti. Dibranët po të thush... Kur thamë emigrim edhe brenda vetit, se mund kara... Emigrimi Dibrani ka pas një veti, mistrin. Ndërtimin. Ndërtimin. Pika më e saj, ku do që tjetë Dibrani ndollat. Por, gjdo zonë ka pas të ndame. Për shemë në zona e Qermenikës. Zona Qermenikës ka pas Bilmetin. Që mund tjetë dhe historikisht. Mund të, që të themonu, nuk mund të nërhy shumë se Bilmeti rrezik për herë të parë dhe në botë është prodhu nga popullu shqiptar. Në botë. Se botë ose ka ditë që është shumë shti ka ditë me e pipër i lope. Ose me piper i delje. Por, nuk ka dit se si përpunohet qumshti. Si histori e gojdhana dhe une e kam marrë dikuni. Nuk është që e kam dzirë. E shkret logike dhe... Nuk e kam që e kam dzirë. Nuk është e parësyshme të besohet, sepse ne sot e dim që ka ecur, ka avancuar... Kjo të regohet sepse dikur thot një qoban. Emil Baktim dhe Helen ndjel një grop. Gurit, aty në atë grupë përpunohet i qka. Dhe kjo është një gojdhanë që une kam përfitu, por historia djetë se gjithmonë komin shqiptarë nuk e do të lartësu, po e do në gjithmonë të majnë, pa e kujlibrumë. Po, komin shqiptarë është një kompë. Ka vlera. Që ka vlera. Ka vlera tjerë zakonë. Mirë, Zoti Muqa, të shmëdhem shpirti mu duke pas parasysh më dhemë. Po më dhemë se e tua artin e Dibrës, që t'jem shumë i hapër i si qertë me ty.
Unë nuk i tham as kujtë që se Eduardin. As kulturën, se kulturën është, ne po të sillemi, jemi një familje kulturore, në kuptimin si kompë. Por, specifikat të treva në fisën, në këshu, kanë pa thanë të vjetrit, tim për shpizën atë për katunë, dhe kam qef të pyës veç këtyre vlerave. A ka pas të Haziz Ndre? Në i Qërim Sul, në i Liri Rash, ndo një caje polesh që sot janë yjet të dibres, a i ka pas të i herë në këto oda? Në një prej tyre? Pa, tjetër, në formën dhe kohën e tyre? Të gjithë kanë linë dhe janë rritë në dibër dhe bile po të thush një kohë që s'kishtë asë mjetër në lillë se ata ishin që ngritën në pedestal. Zonin e herojve, zonin e vendit, flamurit. Jo sësishte, i zhvillum di pra, katuna adet i kanë thanë, por ishte një popull i zhvillum, ishte i popull që emigrote me mistri ndorë dhe punote në gjithë Europën, në ofëtën atë kohë, ose në Stambolën e kanë, Salonikun e kanë shfrytzu ma shumë. Dhe nuk mund të thema si gjë që ishin ata që kanë kënu heroizmin e vendit tyre. Dhe asiherë Dibrani ose edhe zona, që edhe unë të shi edhe zona Qërmnikës ka pas edhe të mirën dhe të kësia të vetë, asë dhja që një tranzicion ka edhe të mirën dhe të keqen, janë pranushme, por nuk mund të flasë asiherë që nuk ka pa probleme. Sa aty ku punohet, do ketë edhe të ardhme, do ketë të ardhme, po do ketë edhe ardhme, do ketë edhe vështirësi të vetë. Dhe të flasë për të pari në shpisteme Batjar Muqo, ishte një njëri që vetëm rritën në qoshe, por kur erdi koha për me rokarmen, për qënërimin a dheot, ai nëfte ishte pak i funit, i vënum, në Vleznit, dhe ishte vlaj maj mal, sepse e imponoj një Qazim Peshku. Kush ishte Qazim Peshku? Qazim Peshku ishte një komandant brigade. Ishte daje i tyre. Dhe duke e pa që shtabi përgjithshëm në atë kohë ishte i Stalum në zonën e Qërmnikës, Qazimi ishte ai që kishte që të kishte sa më shumë njerëz për me zhdukë Gjermanin. Dhe arriti Baftiari, Nërmjetynë edhe Bilali, edhe pse ishin, Bilali ka qenë partizani, jo partizani, por ishte edhe antari partis komuniste në atë kohë, djaliri, por nuk në tremte, fare, as i gjë, nuk në bante syri, to, e kishim gjithmo. Kudo që ishim, masa ne, ata ishin partizan, Baftiari me Bilalin, kurse baba im punote në Vermosh, një vend shumë mrekullueshëm, një vend që nuk mund të flasë as i gjë për malësorët. Malësorët... Do merrna me këtë pikë, zoti Buqa, do merrna special, sepse ajo është i çështën vete. Jo pa qëllim, për 60 vjetë, do me thanë, janë gjurmet e familjes Buqa, që nga Bërmoshit që ti po përvend deri në derdhjet matit. Ajo që desha të bëj për para kësaj, një pyetje është, ju keni pas edhe drejtues, edhe njerëz që kanë përfaqësuar librin në institucionet larta të shtetit. Po. Mund ta thush, na veçosh di kanë prikur. Po, sigur, ne kishim. Sepse kohët kanë bërë fundi me ta. Drejtues kishim, ne jo që ishte, sa dihet që Allah Haxhilleshi, Baba Faja Mardaneshit, ishin gjithë njerëzit tonë, nuk mund të flasë që Haxhilleshi nuk ishte njeriu joni. Po të kallëzoj një histori të Haxhilleshit, që baba im e takon për një problem në Barbëllush, do manitën edhe popli Barbëllushit e di mirë. Sikur ishte baba im. Por, me gjithë ata, nuk mund të mburëm gjithmonë me vetë vetëm, por do mburëm gjithmonë me punën e çdo Dibrani, dhe jo çdo Dibrani, por edhe çdo shqiptari që ka dhënë të mirën dhe edhe të keqen, nuk ka problem, sepse... Jeta është... Ska kuptim pa të dheja. Nuk ka kuptim.
Por, dihet e pun që Haxhilesh ishte kryesori, kishim edhe tjerë, nuk mund të flasësh të gjithë kuadrat e dibrës edhe sot, që janë në çdo institucion të shtetit. Por janë edhe biznesmen të mirë. Ka edhe biznesmen që të vështirë, prapë. Por jam i menimit që kuadrat e dibrës janë në kuadrat më të pasër. Punojnë në institucionet te për transive të veçanta, po të i shofish në shumë gjana. Nuk mund të flasë vetëm Shqipëri, por i kam edhe në Amerikë, po i kam edhe në Turqi, po i janë edhe në Kanada. Kuadrat e di për se dhe atje punojnë, o në biznesë në kuadra. Janë njerës nga të Muqa, nga familje Muqa, sepse mbaj bendhun, eh? Kam edhe unë, si me thënë, informacion të bolshën në kuptimin e viteve të dekadave të fundit, po la familia Muqa ka pas, keni pas emigrim. Një përfaqësim dinitoz. Po, ne kemi pas mentor Muqën, njeriu kushëri. Sekretari paralelisht disa vite. Kushëri të tretë me babën dhe të katër bi unë me kelamajt e ti, por mentori ishte njëri punëtor, dihet bashkë me të shoqen në Lezhë. Ishte vështirë që të dominoshe në Lezhë, por mentor Muqa ishte njëri që punodhe me një ndërgjë që të pasër. Kishim edhe njerës tonë, se kishim i Tatbarën, kishim edhe tjerë prapë që endimoshim mentorin, por prapë nuk kishim nevoj që të endimoshim, sepse ne kemi në gjdo rreth ku shkojmë, në gjdo vend që punojmë, mundohemi me pas sa më shumë miqë dhe jo, të kemi njerës vështirë. Kjo ka qenë mërita me mirë. Me mirë të tyre, pa. E jona dhe gjithë. Ato që mbesin dhe lëngjurëm nuk kanë vdekje. Ato kanë vetëm lindje dhe kanë kujtesë. Janë në memorinë se cilit shqiptar. Pjesa që do më intereson të tani, për qeshen e ndërtimit, por për para se sa unë të pyesë, për shpërgullit të Lezh, vendosin të Lezh dhe historin e shtrirjes se familjes Muqa me specialist dhe drejtues për ndërtimin, më par pak publicitet dhe rikthehemi në studio sërish. Korça, qyteti i serenatave, i muzejve, i kaldrëmeve, me bujtinat dhe pazarin tradicional. Korça e mësonjtores, korça e traditës, korça e gjuhës dhe kulturës, Parisi i Shqipërisë. Ana Tours Company, si gjithmonë me surpriza, tani e tutje për udhëtimet vendosni ju. Udhëtime ditore në Korçë, individuale ose në grup. Kur të na thoni ju, mjafton të telefononi në numrat 067 20 53 707 ose 067 20 53 710. Sa zemra u bashkun, ka këngët e bukur. Vizitoni Korçën me Ana Tours Company. Ana Tours Company, udhtim i këndshëm, udhtim i sigurt. Thank you.
Atere, Zotin Buqa, për qita ta që na ndjekin, bashkëbisedimi jon e ka një motivacion. Unë nuk të kam martu që të kam mik, as kemi marazan, as nuk kemi njës që kemi në interes, në konflikt interesi që të vishte mision. Por unë, kur e lexova, kur e studiova dhe kur pash historinë e familjes Buqa, më duk e arsyshme dhe shumë e dobishme që si ti edhe të tjerë kanë ardhur, e do vinë sërish në këtë studio, por që shkëlqim mu që të kem sot këtu. Ju keni 60 vjetë në Lesh. Motivisht për ngulljes? Po, motivisht për ngulljes dhjet që shpia malën... Për një jetë më të mirë. Po, për një jetë më të mirë dhe babajim, jo, pëtëm, dhe babaj, po dhe tjerët, punonin gjithmonë në veri. Babajim nga vitet dhjet që nga vitet shumë herët, nga vitet 23, i kara, po, nga vitet 23, në kohën e pushtimit italian, a i tregon shumë histori, sepse i takote me lëvizë, a i njëriu që lëvizë, shef shumë, dhe një bon shumë, por edhe mund bjerë në viktim, e dikuj. Pra i një vendosë në Lesh. Të shi, këta njerës, që kanë lëngjur, si ndërtues në krahinat e veriu të Shqipërisë, pra në malësit madhe, deri në brigjet e, në vigjilit e matit, atje, të Kulbinit. Ku kanë filluar, si kanë filluar, dhe si është, qëfar kanë mbetur nga këto njerës në këte vi, do të quaja? Në fillimi punës ishte që a i kishte brigadën ndërtimit. Brigada ndërtimit ti filloi të thash... Pra ka ullhequr po, te? Po, ullheqte nga Vermoshi në Selsë, Tamare, hot, se arriti duke, si mas viteve, shkall-shkall dhe duke zbrit deri në Lesh. Po edhe punë të mira sigurisht e kanë hapë rrugën. Si pas viteve, arriti deri në Lesh dhe pse ra në Lesh? Familje ishte në vitet 67 shumë e male. Por për fatë keshë, baba im kishtë edhe dy gra, kjo ishte me vështira. Dhe ishim shumë kalamaj. Dhe koha, asaj koha nuk lete ma familjet në loja mbi, aj shumë njerës, unë damë dhe u coptumë. Bile mbi gjitha një prej grave e landën vetë, nga kushtet e regjimit asaj koha. Por, mësi erdi në Shkodër baba, arriti në Barbullosh dhe në Barbullosh bleu i herë top për para që të grumbojnë krejt familja në Barbullosh. Po dhe aty nuk arrit se djetë që regjimi i asaj kohë bëte përqarit e veta dhe kur nuk të lite që rehat. Të shkosh e grumull. Nuk ishte kriju në atë mënyrë. Dhe arritëm Lesh, një vend shumë mirë. Ishu Lesh, një vend shumë mirë. Ndima e shumë malësorpe që i dhanë autoritet, dhe sot po nani mojnë prapë një pjesë. Ati ku të jemi, në çdo vend botës, pa i gjetë një malësor që të një mojnë, dhe të bëjë diçka të mirë nuk ka. Bravo e qoftë, dhe kjo është kjo që e mirë. Dhe, këtë lajmë, do e këtë mesaj që ti po për cilë, është sepse njëri u ku do që të vendoset për herë të parë, unë e konsideroj si një nuse që ka ndru vend dikur, se ta një nuse të shkojnë para dite, bas dite, kemi ku po, e ke dhëndri, po dikur ka qenë problem, është dashtë ndruar lanë ato veset e shtëpis këtu dhe krijoi tjetër, me u pajtu ambientuar me tjetër. E ndaj një njëri që vjen nga larkë dhe vendoset një zonë ku ka pak njohje, e të fitoj këtë përkrahje, do të thotë që është shumë e vlefshme. Që boni në Lesh, prapë, po flasë të shimë, unë s'kisha që fëtë po që pëtëm për babën, sepse na jemi shumë dhe na e që jemi shumë, po me gjitha ta baba imi ishte më i vujtuni, sepse punote dhe më lillte shumë pare për me majtë gjerë të tropë. Jo se së mbashin me tjera probleme, por mbi të gjitha, kjo ishte aji që u qote veshën dhe mathën adinë pshatë. Pastaj u këthim në Lesh. Në Lesh arriti në vitet 54-55, filloj ndërtimi mas edhe në Lesh,
Dhe i takoj një kohë shumë të mirë. Në formimin e spitalit të kisha. Me formimin e kishës prapë, me ndërtimin e shkollave, ndërtimin e... Duke fillu nga shkolla e planës, shkolla... Si masat të thanjeve të tita, si edhe unë nuk e kam që i kam të gjitha. Dhe në vitet 68, edhe ndërtimin e obeliskut Blesh. Që shumë njerëz studioj dhe thonë, ku i mori këta gurët kjo obelisk? Po të kërkosh në për arkiva, nuk i gjenë. Ku morën gurët e obeliskut? Kurse baba i me thoshtë. Obeliskut në nërtum një kohë shumë vështirë, një kohë të ftoft. Punosha me grupin e punës, thoshte, burrat vjetër. Dhe lodhje male, nuk ishin mjete. Si u vunë ato gurë. Ato ishte një vinë gjurës, thoshte. Ma të vinë gjurës të punote një shofer. E di që mund të ketë vtek të ashi. Dhe indjeri pas drita t'i kërë se respekt malë për ta, sepse punote të ma të vinë që ta një vinë shumë i vështirë. I bjetë ato gurë, thome vinë që prea tjetërej. Një nga një edhen që në atë ditë ta, sepse do dërzohi si vepër. Dhe përfunoj nga obelisku, fillon, fabrikat fillon, nërtimet mas, ush... Ka qenë gjithmonë prioritar. Sa, prioritar. Atër e fituar të e tjur... Dherë në vitet 80... Dhe ka në dhequr. Dherë në vitet 79, ku arriti nërtimin e shkallëve që... Spitalit. Jo, shkallë të spitalit. Dhe poshtë, atë kishte një dugajinas një... I bete fëllë të bilisht, muzikant një kolguri. Po. Një njëri i jërë zakonë shumë. Ashtë, ajë nuk jeton, për ka qenë shumë shkëllqyrë. Jo, nuk jetoj në asjarë, por... Shumë shkëllqyrë. Një kolguri, njëri veçant, një njëri që sishte vetëm të punotë të ndërtim, por i ra fati punotë me babën tem. Dhe për ato vite që baba ishte i vjetër dhe kolla ishte shumë i ri, pra të vitin që punodhe me ta, ishte shumë i knaqën, baba, kur vitën shmi, vitë i knaqën, sepse por rritëm i një njëri të mirë, kënkurin. Pse ishte duga gjinas, por ishte njëri unë më i mirë që mund të kishtë kalu nër vite, sepse ishte koha e pleqëris, koha pensionit, po kishtë edhe njerës dje që të shtynin, por arriti. E mbyllim me sukses, jetën e ti vështirë. Halal. Koha ka qenë shumë e vështirë, dhe sot jetojmë në kushte tepër të mira, nuk mund të themë të shqitë për kryme, se vështirë si jetë ka, por tepër të mira. Zoti Muqa, jam shumë i kënaqur. Familja juaj, se tash unë kam bindjen që pa një familje të mirë, një bashkëshortet mirë dhe një mbështetje të fëmijëve tuaj, nuk mund t'jesh prindi mirë, nuk mund t'jesh i sukseshëm e tjerë e tjerë. Familja juaj, ka sa përbëhet, sa ndarë përbëhet? Familja ime sot, vetëm e imja, me i fjalë, e imja është pak, por me vlezën e me këta, ne përbohemi nga ti, jemi këtë 20-a, 20 shpirtë, veç me vlezën e të flasë, pa prekë, në krahu, në e kushërive, pasa neve dhe sot që kemi një organizim edhe me kushërit. Po të thuish, baba im më thoshti një fjallë. Gjithmon bu dalin duja. Mos e hellë kur, thoshti. Pse? Sepse doj një sut do punoj të rehabilitojnë bu dalat. Ishte një shpreje që e përdorte. Dhe arritë, prapë jemi shumë mirë, po dhe ne. Edhe pse jemi këtu në Lezhë, kemi një të parë. Unë për shumë kam një të pare, edhe pse është me i vogullë si imë, si unë mosh, edhe pse unë do të la, mra pa i shala, brez mas brezi, kam qef që aj njëri, ti ma e afer të gjithë, si kur i ka thonë baba im një fjallë, ti do jesh aji që do ti ma ish afer. Sigurisht e ka... E kemi atë njëri dhe munomi që ndrojmë afer, pa mërë se si jemi shpërndarë, se... Qef nuk isha që shpërndami, po u shpërndamu bam në përbot. Qef nuk e kisha, po prapa rriti. Për të gjithë ishte të risk. Zoti Muqa, mardhaje të uja me Dibrën sot? U mardhani të kemi shumë të mira, bile munohën, kërkojmë njëri tjetërin, takomi njëri me tjetërin, edhe pse jemi rralë.
Në trojët e vjetra. Unë në trojët e vjetra, me thonë të drejtën të shi, janë me vënes pak, sepse gjuha, kalivis. Edhe i kam njek, i kam studiu, bile, po që ditëm, sepse është një stacion, bile Maqedonas, Bulgar, jep një historik, që trojët tona, kanë ngel po aty, janë mlel nga mod nërishmit për mi trektu dhe për mi shpërdëru, po jo. Dhe jam shumë mirënjohës nga shteti Maqedonas, më një drejt. Letjet kushdo. Që trojët tona nuk i drejt tjetër soj. Ka lënëra viktima dhe të shimrapa dhe trojët tona nuk i ka tjetër soj. Pa mërësisht se ato kanë ngel tonat, por se kush i ka shumë e vështirë, sepse jemi fisë shumë i ma. Jemi shumë. Kënaqësi. Është e vështirë që të arrisim trojët tona. Por jam më i kënaqur që edhe pse është regjimi i huaj, aty i ka lënë, le të jetë ndikuj. Nuk ka tjetër se. Kjo ka qenë meritat. Se ne kemi kriju një parë, kemi pas troja tjera, kemi kriju një jetë tjetër, si që kemi kriju atje, kemi lanë atje, tashi kemi kriju jetën tjetër në Lezhë, si që për e lamë Lezhë, po krijojmë një jetë tjetër një shtetë përëndimorë. Normalisht fëmijët lindin andej dhe nuk është letë i sjellësh, rëndësi ka të mbrojë gjuhat, po, mbrojë. Unë bile jam shumë mirënjohës, sepse po krijojmë një shtetë përëndimorë me një respekt të jashtëzakonshëm nga shteti përëndimor. Një respekt. Jo vetëm fëmijët e mi ose njerëzit e mi. Por kudo që kemi qenë, akoma thuash mund të jenë rreth 19 vjet. Një burgosu nuk është nga fisi. Nga bargu jo. Një që të ketë ba burg, si në kone zogut, si në kone tjetër kërkur. Gjithmonë kemi mësy vetëm punën, drejtësi dhe atletari. Bravo. Për kombin kemi punu dhe jam e mendimit që unë jam mai lalluni, por i kam lanë kujdo një mundësi. Mundësi që të hecim sa ma para. Mos e lëshojmë atë dhe unë tonë. Të lumët. Por e vështirë është. Pra. E shumë shumë e vlefshme kjo dhe shumë e rëndësishme. Për ata që komunikon me to, sigurisht edhe për mënyrën se që afron për këtë do që ka një, që do një dorë, që do një mështetje. Zoti Muxha, me thuaj cilat janë raportet tuaj me lullet. O, raportet e mija, po të thosh. Nuk di me... Unë e isha, unë realitet, specialitetin e kam pas, kam marru agronomi, në vitet pak heret. Nuk punoja agronom, punoja mjeshtër. Musta. Interesant. Kisha kategorinë e 6. Por në vitet 90-91 kisha kriju me nërtu shpinëre. Dhe po, blesha fidana. Unë realitet kisha specialitetin dhe i blej këta fidana, të thuish. I sjellë në Lezhë. Në momentin pa i sjellë në Lezhë, mi morën rrugës. Ishte diçka e çuditshme. Mu lutëshin disa njerës që unë të pa njoftun. Pa njoftun edhe i qikë të lanën mazbimës, po më rëthësh, jo lash. Arrita prafi pleva. Dhe nga vitin 91 shumë herët biznesin, jo, në i biznes, biznes familjar me jetu, jo në i biznes që ligjor ose si mas vështirësive që kisha njetë. Por arrita të punoj me lullet shumë. Arrita që poplit shqiptar, po thuish, ati ku e plesha mallin, ose ati ku e prolosha, kisha qef që të jap atë bim që jo të shkojnë për një vit e 2 e 3, por edhe 100 vjet. Dëshira ime ishte, dhe gjithmonë arrita më shumë me poplin e Lezhës, punoj, jam ka shumë krenar. Ka vite që keni një skuadrë të tuaj, apo jo? Jam shumë krenar që punoj me rrethin dhe më të Lezhës, që unë mund kem shqit ke rrëth 300.000 fidana të ndryshme, por mbi gjitha, sola një portokall nga Greqia që në fillim Lezhës i rezistoj. Dhe jam i mendimin që një pjesë e madhe e njerëzve janë të kënaqur nga fitani që kisha sjell. Shkëlqyer. Ka ndonjë ndryshim
në strukturë, në menaxhim, sikur do marrësh një përgjegjësi të re, me sa unë kam dëgjuar. Tashi, unë gjithmonë kam luftuar që Lezhës t'i jap diçka të mirë. Mbi gjitha unë, jam fushën e gjelbrimit, kam 25 vjetë që po punoj, vetëm gjelbrim ku do, kam punu shdo institucion, duke fillu nga Konispoli. Amet. Edhe kam përfunu deri në Hantotit, që spikat puna ime. Në rrugë private, në rrugë ligjore, kam punu, jam punu me respektu, por problemet dihet që problemet ekonomike janë shumë të vështira, por mbi gjitha, mu dha rasti, jo se kam bu kapital, se shumë njerëz thonë, opa, si bu kapitali. Kapitali nuk bëhet shumë letë. Kapitali do shumë mund dhe djerës, me drejtë. Kapitali me shtremë mund dërtohet shumë shvetë. Por unë nuk kam ra asirë viktim. Kam qenë gjithmonë, dhe do jemë, gjithmonë indiruar për Lezhën. Çmimin që kam majtë unë 91-shin akoma, jeton sot në rrëth Lezhës. Në momente që lëviz çmimi për një bim, unë jam i tuturum që t'ja sill dikuj klientit, asiherë të mos bjerë viktim e një çmimit lartë. Kjo ka qenë merita ime, dhe kam kriju respektin për poplin e Lezhës. Po, institucioni bashkisë më duket se do të besoj me gjelbrimi e qytetit dhe kjo nuk është gjë e vogël. Mendimi, kjo ishte një detyrë e madhe e kryetarit bashkisë që më afroi, por ka mund dhe djerës shumë. Por, e pash që kam ra me një njëri që orë të mund dhe dirës popët Lezhës do t'ja. Ka realizohet dhe do t'ja këtej. Nofta mund të largohem shumë shpejt nga Lezha, se po më shkoj. Edhe sytë lotë, sepse fëmijët e mi emigrojnë shumë largë të shi, por jam krenarë që do punoj pak kohë që të punoj matë kryetarë bashkije. E di që rrethën e Lezhës e bani një Zvicër. Jo, qytetet tjera, po e ka bani një Zvicër. Shumë vërtet. Shumë vërtet. Njëherë, një ujë të pishëm që ka Lezha nuk e ka në vende tjera. Po ta kuptojsh, mos shifë se njerëz i shkojnë e blenë me se po javë ato që duhet me bidona. Por, ujë që ka Lezha mund të ketë shtetet nërshme Suedia. Që s'ka nevoj Lezha të shkojnë blej ujë me bidona. Nofta jam. Je shumë i qartë dhe shumë i sartë. Dhe të tyra që nofta unë do të prullim, sepse kam dëshirë t'i japë diçka Lezhës dhe do t'ja japë. Edhe si kur unë të punoj human për poplin e Lezhës, unë sot jam i knaqëm. Sepse kam një familje të mrekullueshme, kam tre kalamari, kam dhe ca, dy nipa dhe poshtohen prapë e popë. Tepër, edhe i rujt. Pa mërësishë se u largun nga njerëzit të djetë që në gjdo ven ka probleme, por nuk kisha dëshirët që fëmijët e mi të emigronin a ishtë largë sa kanë shku, por djetë që allat ju ku të shkojnë, do shërbejnë atë i shteti, do shërbejnë allat dhe u të vetë, se 5 legë do të hjelin edhe në Shqipëri. Dhe kjo është prapë jam mirë njësë me këta. Dhe po të shovesh për punën, jam i mënimi që të t'jap Lezhës diçka të mirë. Me nimen e Zotit dhe nimen e kryetarit bashkisë dhe një person që mi ka besu kryetarit bashkisë, që unë për çdo problem do të kesh personat dhe unë jam i mënimi që shtetit. Jam i mënimi që do bëjmë diçka të mirë. Është një mrekulli. Pas shumë gjëra, jo se është qyteti Lezhës. Edhe do mbesin ato, do mbesin gjatë. Jam i mënimi që nuk do të lëvizim, por inshallah unë jam i knaqën nga popullit Lezhës në momentet që unë kam punu në qytet para disa vjeç dhe punosha me shumë materiale, i lesha për tokë dhe nuk ditë në prekte të kusht një qatë fokën. Jo se më ruhej mu, jo se ruhej tjetërit. A i nof të shkote prekte atje ku nuk, kë unë nuk prekte. Unë e shofë kam ndërtur shumë gjana aty. Unë kam ba një impjantë vaditje para 2015 në Lezhë, që pak venet botës mund të kenë.
pak venet botës. Por, për tre vjetë e majta, e rigenerova barin, me vështirësi, me punë të mija, por prapë e vështirë. Në rokë kretar, ven kretar, në rokë të, në rokë të, është e mundim shpe, po. Asi herë nuk, nuk ka stabilitet. Asi herë nuk hec veni për para. Kushdo që vjen ka një un, mendim ndryshe. Kjo është gjithë puna që merita punës teme do jetë, shalla, menimin e Zotit, menimin e poplit Lezhës, do hecim shumë për para dhe jemi menimit për një kohë shumë të shkurtën. Do ndryshojnë. Nuk do ketë një me të rinë, them, për tokë. E sikur, Pierini, ose fola, shprehen Pierini ose kryetari, mu në i them në mënyrë ma shumë konfidenca shoqërore, sepse më ka besu ato që... Ka respektuar. A shumë e vështirë. Dhe jemi menimit që rrethi popli Lezhës edhe një bishtimare do të qërën destinacion. Nuk do të helin ma për to. Sepse kur shofin diçka të pastër, alaj do të krijoj. Do të krijoj. Që është pak e vështirë, por dhe arritë e sufet. Uroj që të ndërgjithsohemi dhe të bëjmë pikërisht si histori ju. Zoti Muqa, unë kam emërtuar këtë emision kulturor Water Folk, jo pa qëllim. Tendenca dhe gjithë shka kemi menduar të projekt që shkur e kemi inicuar, pra u ban 4-5 vjetë që ne punojmë, do më thënë që unë jam në këtë studio, kanë kaluar, thash, mbi 100 e sa emisione, me pjesëmarrje përfaqësim kulturor, etnokulturor, artistik, studiues e tjerë e tjerë. Si mendon ti, kemi bërë mirë, a kemi bërë keqë? Se shkaku dhe arsyeja përse kemi bërë këtë, janë dy faktorë. E para që unë vetë, nga mosha 12 vjeç nuk kem dakur, dhe i kërkoj ndjes publikut për zërin sot, sepse mbrëm, në orën 2 të mbrëmis, 2, pas pjesnate e kemi mbyllur një darkë me emigrant, me miqë dhe me shokë dhe prak të vitit ri, ashtu edhe parmbrëm, ashtu desër dhe toj për Itali, jam në Bergamo, në atre vitit ri, edhe me shumë kresi, do isha shumë i lumtur që të mos të kem asti penges, por e besoj që e kam mirë kuptimin, qëllimi jonë është brezave të ri nga burimi, nga kultura, nga traditat, nga zakonet, si shfolem për fisin e malë, muqa, në shekuj, të mësojnë, të adinë dhe të përqafojnë. Kjo është qëllimi, kjo është ideja. Sa do pak, ndosha kjo dritare, në pamjen e parë duke të vogën, por komunikimi jonë është me shumë njerës. Prandaj, ti do shikosh vetë urimet që do marrësh, telefonat që do marrësh dhe miqtë të shokë që do të përqafojnë për këtë që refeve në studion e emisionit Water Folk. Qërë me ndimi këtë ti, a po bëjmë mirë, apo si të duket kjo? Unë nuk e mendova si herë, sepse do visha këtu. Unë bile jam shumë mirë njohës për gjithë të gjithë që më the. Që të dhe një emision që pak, pak mund të kenë dhanë dhe mund të kenë përpunu për këtë vend. Është një emision që do ketë me breza, jam i mendimi që do ngelin. Është një emision që jep kulturën mas shumë vitesh, po jep kulturën e parshme dhe mrashme. Jep historinë e kombit, jep historinë e kalamajve, jep historinë e brezit që do... Do vinë nesër, pa shumë e vërtet. Duhet ta lexoj, duhet ta studioj. Duhet ta lexoj dhe gjithmonë do jeti kënaqur. Jam i menimi çdo dëgjues, çdo shikues anë më në botë së Shqipëri, pak ngelen dhe po shohin nëpër botë që në Shqipëri po në emisione po bëhet diçka. Po bëhet diçka. Vërtet pandemia do të tregoj diçka. Dy vite jemi kemi qenë shumë të paralizuar në një farë mënyre për të bërë ato që kemi dëshiruar,
Por nuk kemi ndalur, nga pak gjithmonë kemi qenë prezent para publikut. Do të tregoj, jam i kënaqur ta dëgjoj. Do të tregoj diçka. Unë mund të jem i vetmi njëri që një herë kam pa pasaportë ndërkombëtare pas 30 vitesh. Fatkesia ime ishte se kisha një vëllai shumë të smur, i ndjeri, se vdiq. Alloni. Edhe nduhej ti kisha në Greqi. Bona pasaportë shumë shpejt. Dhe u thova me autobus, shkova në Kakavi. Ishte duganiri më i vështirë grek. Dhe në momentin që më pranoi, thotë, s'postohesh të nga tjerët. Mirë, i thash, arsyja. Ti tha, ku ke pasaportën e vjetër? A, ke të tret, i thash. I disha gjuhën greqishte, sepse pjesërisht kisha punu me shumë të spitali Egea me grek dhe e njifsha shumë mirë. Dhe i them, une nuk kisha nevoj për pasaportë deri tashi. Tashi me boni problemi familjar që të vi me që kam vllajin të smur shumë spital. Do më presë shtoshtë, tha dhe 5 minuta, tha t'i bje, tha, kompjutrit që të shofë, sakt, të presë 5 dhe 10, i thash, por nuk kam dëshirë shumë që t'vishat të në Greqi, të them. Me gjitha ta, kryova një binje shumë të mirë, vetëm e përplasjet vullën, bam, bam, pasaportë dhe u të rohë që kalova, masi kalova, po kjo, tho që është për ty, kjo mesa imi, thash, edhe kjo, edhe mesës, po të me ati natë shumë të malë, e vullosi. I ka, u ktheva, po prap gjedat një e duka njërë. A u ktheve, tha mu, po jo, mërë, se mërë madhi, thash, për venin tu, i thash. Po që ti për i thash, se unë jetoj dhe punin në Shqipëri, i thash. Jam krenar, ati ku punoj, i thash. Dhe, prap me pyti, ku e di gjuhën greke, tha mu, prap, u frenu, prap e duka njërë. Më i vështiri ishte, arsht një emisi, arsht një e çuditshme. Dhe i thash, gjuhën e kam su nga halli, i thash, se unë kam punu, i thash, me filanin dhe me filanin. Atëherë, tha, të ikish, tha, u dhe marë, tha, dhe mirë se të kthehesh, tha, në Greqi. Dhe gjithmonë jemi munu... Provokimet për ne janë... Jemi munu që gjdo provokim t'i kunar përgjigjë, t'i kunar përgjigjë. Sikur duhet, jo, jo jashtë asaj. Normalisht. Por jam i menimi që... Normalisht. Si që kam hasun vështirësi, sot hasin mira shqiptarë në përvenet botës. I frenojnë, i lollin, i raskapisin, dhe një ko nuk shkojnë në i vend më të mirë. Shkojnë një kulturë tjetër, por veni më i mirë se Shqipëria nuk ka. Kjo është fjala më e artë, më i mirë, më i shpuar. Më thot një anglez, ju ka falë Zotit gjithë mirat, ju ka falë diellin, ju ka falë ujnë, ju ka falë tokën. Kurse ne e tha si kemi gjitha, kemi vetëm lekun. Dhe gjithmonë, do punojmë, mendimi im është që punojmë diçka për mendin tonë. Të japim ato që tu, mos e humim kulturën tonë, mos e zhysim tokë, mos i bëjmë plak betoni kulturës tonë. Të japim, çdo gjë, ajo originale. Të japim originalitetin e kombit tonë. Sepse, çdo njëri i huj, kur vje shef diçka tjetër, të re me të vjetrën, thotë, që të pa i këtu, thotë, unë, jam ma mirë atje ku kam të vjetrën të eme. Shumë e vërtet, shumë e sakë. Po t'i veshre, gjithmonë kur vinë gjamat modern dhe këto ambjetet moderne, pak i preferojnë. Zoti Muqa, unë kam dëshirë nga kjo studio të mos lësh diçka që ti të ngjilet bara kur dali bashkë prej këto. Pa e thënë, ose pa e përcjellë të publiku. Përveç kësaj, do të doja që nga ky ekran të përshëndesish këtë të dojë zemra, përveç familjes që jam i bindur që ajo është e parë, është pjesë e zemrës të ndë. Po edhe miq, edhe shok, kam dëshirë të përcjellish përshëndetit të ndë për këtë ti me ndonë sot. Orë, përshëndetja ime është dijet që unë 70% edhe poplit shqiptarë me njofin, me respektojnë dhe me duen, dhe kam qef gjithmonë t'i du, si kur ata t'i kem, njërzit e mi t'a afërt. Dhe jam i mendimit që kushdo që të t'a shofin që unë gëm dalë një studio, ata do thonë, si ka mundësi thot që ky njëri
flet në këtë mënyrë, sepse e din, më kanë njoft dhe do më njofi. Jashtëzakonisht mirë. Dhe unë jam shumë krenar që arrita të hynë një studio të tillë, si që është kjo. Kjo është gjithmonë e hapur. Ujo, sepse unë nuk jam muzikant, nuk jam qefli muzike, por jam qefli që të bëjnë diçka të bukur për komin shqiptar. Është artë. Të thojë diçka të mirë. Të thonë atë të vërtetën dhe jo të kundërtën. U deformyeve. Kjo është arti, pra kjo është kultura. Pra të ndëruar miq, ku do që në ndishtni gjithmonë e gjithjetën gëzuar festat. Ju që festuat Krishtinjet. Vitin e ri, ndrimin e viteve, e pritshi të gëzuar dhe të lumtur të gjithë, sepse lajmet dhe kronikat e zeza po thuaj se pushtojnë pjesën më të madhe të ekraneve të kombëtare, lokale, shqiptare në përgjithësi. Dhe këtë dëshirë s'do ta donim kur e s'do ta kishim kur. Aq më tepër për moshat e reja. Përveç kësaj, janë dhe problemet në familje shumë të theksuara, që kohët e fundit kanë gravuar në mas të madhe. Dhe një thirrje nga kjo studio. Vetë emisioni kulturor dhe përcjelljes i traditave të mira, i artit burimor, i rregullave të mira, i ligjeve të mira të pashkruara, se jo me shkollë dhe me letër gjithë kohrat kanë kaluar, por që të mirat janë përqafuar gjithjetën. Edhe ju shqiptar, kudo që jeni, ju familje shqiptar, ju të rinj, ju të reja, ju nxënës, ju fëmijë që jeni pran prindve tuaj, pran mësuesve tuaj, thirrni mendjes se të gjitha do i provoni, por që mos e kaloni kufirin. Në qoftë se ecni shpejt me makinë, makinën ta ka ble baba, sepse nuk ka asesi një iri 20 vjeçar të ketë 30.000, 50.000, 100.000 euro makinë, po ta ketë edhe më pak kosto, në qoftë se s'ka prek një ditë punë me durët e veta, nuk ka për t'ja ditë kur rëndësinë. Dhe në qoftë se një fjalë e rëndë vjen nga shoku, nga shoqja, apo vjen në një ambient, suportoje, kaloje, bën mirë, do të jesh i kënaqur nesër. E unë këtë mesazhe jam gjithjetën, së pari, i them familjes time, gjaku tim, njerëzve të mi, se dyti, me shkëlqim mu që në pikrish këto trajtuam sot, si kanë qëndruar me ato pak fishek e municion deri në momentin e vdekjes, si kanë ndërtuar në atë vend të vështirë, ku guri duhej marrë larg ose duhej punë me nxjerr nga toka, me përpunu dhe me vunë mur atje. Ashtu sikur me i rrit fëmit, me i shkollu dhe me u dhënë të drejtën që edhe ato të jenë europian dhe të jenë pse jo, nesër dhe amerikan. E kjo ka kosto. Por mbi të gjitha don kulturën e nevojshme, don edukatën e nevojshme, don sjelljen e nevojshme, don durimin e nevojshëm, don të pyesish, sepse nuk është turp. Atë që nuk e dim, atë rrugë që nuk e njohim, është mirë të pyesim para se ta shkelim. Dhe të gjitha këto, në çdo emision, pikrisht dhe sot, me shkelqim muqen, ne e kemi komunikuar këtë komunikim, e kemi dhënë këtë mesazh për të gjithë ju që na ndiqni, kudo që na ndiqni. Unë jam i vogël që i them këto, por do dëshiroja të mos shoh djemtë të ri në gërmadhat me makinë, të mos shoh fëmijë që po vdesin në makina, gra të shkreta të pafaj, që po ndrojnë jetë për efekt të një gote alkoli, apo një pakujdësie në qarkullim, apo i njeri që ka blerë patenden, dhe nuk e di çdo thot makina, çdo thot udhëtimi, po edhe shumë e shumë të tjera, e shumë e shumë të tjera, si qenë trafiqet, si qenë vjedhjet, si qenë to, ne nuk na shkon. Ne vërtet jemi në kushte, ndoshta jo të barabarta, me vendet që kanë përparuar shumë, por për kulturën e thash këllqim muqa shumë bukur, po e përsis dhe unë, kombi shqiptar nuk mundet të anashkalohet
edhe se dikush ka forcën e paras, ka forcën e lubimit dhe mund të mundohet ti ezurpoj këto. Nuk mund tjetë kur e vërtet. Kemi kulturë, kemi gjithë shkat mirë në këtë botë, na duhet të menagjojmë mirë, sepse është si një foshnjë e vogël në çdo kohë, në çdo rast, në çdo qast. Pra, duke uruar dhe njëherë, në zemra, gëzuar festat e vitit të ri. Art një vit me mame pak stres, me mame shumë të mira. Për të gjithë ju, kuto që në ndishti, duke falderuar nga zemra, shkelqim muqen që ishte sot në studion time, në emisionin tim, pra ku do e shifti dibrën në përmesti dhe jo shumë gjatë, ne kemi ndërtuar një këngë për këtë histori sa karenare, sa fistike, sa të dhimshme, që në të ardhmen e shpejt do të transmitojmë pikrisht të këtë studio, lidhur bashkë me këtë historiografi dhe kulturë që shkelqim muqa paraqiti sot në misionin tim. Pra duke të falderu dhe i herë nga zemra, jo, falenderoj. Edhe dera është hapur gjithmonë për njerëz të tillë, për njerëz të mirë, për njerëz që artin në specialitetin e tyre e kanë prioritet dhe e kanë gjak, e kanë në zemër, siç kishit ndërtimin dhe siç kishit gjën më delikate, më të bukur, më të shishme, më të këndshme të botë, lulet, lulëzimin. Atëherë të nderuar miq, deri në emisionin e ardhshëm, nga unë, John Froku, miropafshim.